Rruga hyrse drejt Shëngjinit prej vitesh është kthyer në një makt të vërtet për drejtuesit e automjeteve, por edhe për pushuesit. Në prag të sezonit turistik, me sa duket është ndezur një dritë jeshile ku Fondi Shqiptar i Zhvillimit pritet të nisë ndërhyrje në pjesën hyrse të Shëngjinit, në zgjerimin e rrugës dhe shtrimin e saj me asfalt. Nën kryetarja Bashkisë së Lezhës, Alfrida Marku, tha para gazetarëve se mbetet e pasgjidhur problemi i ndriçimit dhe trotuarit për shkak të trafikut i cili është shumë i madh gjatë sezonit. Është konfirmuar që në prag të fillimit të këtij sezoni, pjesa hyrse e Shëngjinit, projekti mbi pjesën hyrse të Shëngjinit, nga rreth rrotullimi i ish fabrikës së letrës e deri tek Rapsodia do të jetë i përfunduar. Gjithashtu do të realizohet edhe shtrimi me asfalt i rrugës kryesore të Shëngjinit deri tek porti. Sa i përket ndërhyrjes në trotuare dhe në ndriçim për shkak të mos penalizimit ose mos shkaktimit të bllokimit të trafikut, ky proces do të mbetet në një fazë të dytë. Vlen theksohet fakti që si në bregdetin e Talës, ashtu dhe në bregdetin e Shëngjinit, qoftë furnizimi me ujë të pishëm është tashmë një çështje e stabilizuar, gjithashtu edhe menaxhimi i mbetjeve është një shërbim që po ofrohet qytetarëve, vizitorëve dhe pushuesve në mënyrë mjaft korrekte. Sipas Markut, taksa e vendosur për rrugën e Kombit i ka zëmëruar kosovarët, të cilët janë turistët më besnik të vendit ton dhe kryesisht të bregdetit të Shëngjinit, ndërkohë që Marku tha se edhe vendosja e TVSH-s për biznesin e vogël do të rrisë çmimet dhe do të krijojë tkurrje në të ardhura. Patjetër që ndikon, jo vetëm taksa e rrugës Kombit që është një ngarkesë financiare aty për atyshme, por edhe ngarkesa me TVSH e biznesit vogël do të rrisë automatikisht çmimet e produkteve që ka do të rëndojë drejt për drejt konsumatorin. Duhet thënë që janë mbi 500.000 shqiptar nga Kosova që zgjedhin çdo sezon veror Shëngjinin dhe Talën si destinacion turistik. Dhe patjetër që këto ngarkesa financiare të pajustifikueshme do t'i detyrojnë ata që të shohin alternativa tjera për të kaluar sezonin veror. Ndërkohë kryeministri Rama në mbledhjen që zhvilloi 2 ditë në Lezhë ka premtuar se brenda kësaj vere do përfundojë zgjerimi rrugës hyrse drejt Shëngjinit, në mënyrë që pushuesit dhe turistët të mos kenë makthe në një trafiku të rënduar dhe të kenë dëshirë për ta shmangur këtë zonë turistike.